vendime të qeverisë. Ja, është janë të hapur për këtë. I bëjnë nga vendime të qeverisë. Shumë shpesh Edi Rama del para gazetarëve, siç doli edhe Pardje para gazetarëve që nuk kishin shumë dashamirë. Ku doli Pardje? Pardje më doli në para cilë gazetarëve? Para mbrëmje. Para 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 cilë gazetarë? Vendimin e qeverisë. Para gazetarëve që nuk kishin. Vendimin e qeverisë për marrëveshje. Nuk ishte miqësor me Ramën? Atëherë kur në kohën dhe momentin e duhur. Me gazetarë që nuk kanë qenë miqësor me Ramën. Aktivitetet të caktuara për tema të caktuara i takojnë asaj teme. Do të jemi mos e sa do të takojnë asaj teme. Do të them prapë, tha që s'keni gjë. Ne sa kryetarë, po ta them prapë, ta them prapë, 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 ta them sa dush. Po, një herë vetëm ti. Po po ta them prapë. Pra ne si forcë politike sot tani që flasim në kongresin e 8 dhjetorit fillojmë procesin zgjedhje të partisë, zgjedhim të gjithë 5400 kryetarë organizatash me zgjedhje. Zgjedhim delegatë të kongresit, zgjedhim asamblenë kombëtare. Ai votua për kryetarin e DEGA. Do ta them më një herë ku tani. Doli çka ke votuar? Në përket kryetarëve të DEGA, të 61 kryetarëve të DEGA partizanistë, si askush tjetër. Bëm një proces publik. A votuan apo jo? Ka një votim. Kush i votoi? Fol. Kush i votuan? Patëm një proces. Kush i votoi? Po ta them pra, votuan, patëm një proces transparent, paraqitën platformën, jo 1-2. Po 564 kandidat për 61 jo kush por po, jo kush dhe komisioni platformë kush i votoi votoi kush i votoi thotë para asamblesë para publikut dhe një komision i ngritur nga kryesia i votoi jo jo për zgjodhje ata cilët ishin më të zotët për jo vetëm për jo jo për zgjedhje po pra u tani vazhdoni prapë them prapë nëse dy asamblet propozuan kandidatët paraqitën platformat dhe komisioni përcaktoi bazat asaj çfarë paraqitën para publikut duke garantuar kë jo vetëm që tishin kush votoi jo vetëm që tishin pjesë e një lobimi të brendshëm atje brenda një grupi të caktuar do të thotë në partisë së demokracisë ke ne do të thotë kë kë ne ashtu di kush i votoi po ta them pra ky është procesi dhe ky është procesi do të njëri pra po jo më votua kush e votoi pra për zgjodhën do të zgjodhën pra një komision nga drejtoria publikisht përcaktoi ata që ishin më për zgjodhën kush për zgjodhën po ta them pra ata që u zgjodhën pra kryetarët e DEGA dhe kryetarët e organizatave do për zgjodhën kandidatët që do paraqitet. Po tani ti qesh. Po ne fitojmë, ne fitojmë, ne vazhdoni kush për zgjodhën. Publikisht. Ore, do të debat. Fitoni me publikisht, ishin në debat. Edhe po është pjesë e kësaj që folën pra për mënyrën se si ne jemi transparent përpara njerëzve. Dhe nuk presim që të jenë. Pra nuk presim që të jenë vetëm pjesë e disa sallave ku votojmë 5, mu pas 6, por janë shumë të tepër, janë njerëz që dalin nga Zotë Klasi, më falë, se mi me se morën vesh, keni mënyrën tuaj, mërë, se s'ka një dhe. Po, kjo është keni stilin tuaj. Nuk e bëm fshetas, e bëm me vendime asamble, me vendime... Votoj Putini, po nuk sa të degë. Nuk sa të zë mërë, sa të një zë mënyrë ajo. Ti do të një që ne të ndryshoni mënyrë. Do të votoni, unë vetëm të një votoni, nuk po të zemë. Po ti do këtë pra, po kjo nuk është... Kur ka alën parti, ka stil tjetër. Alën parti kemi këtë procesin tonë. Një pytje së... Të vetëmi që e kemi, se kanë tjerë. Zotë Klasi, se sot, se sot, kemi gjerë një kretarë dhe kretarë, kemi bashkë kretarë. Ja, më më dakor, e ka pasur shokën. Vetëm që mendonte se ka pasur shokën. Vetëm po ato. Me që thua ti, po ti thua kështu pra. La shoj ta. Po nuk është më e mirë. Jo, më jo, nuk vija unë dot. Unë shoj. Do të thotë se fat kongresi me 8 vjetor the? Po. Tani një pyetje se sekretari i përgjithshëm. Po. Kur u mblodh kryesia që caktoi të datën, se me statutë keni që datën e kongresit cakton kryesia. Po, është mbledhur kryesia, është mbledhur. Je i sigurt që është mbledhur kryesia dhe ka caktuar datën 8? Jo, se mund ta verifikoj. Verifikohet e vazhdon verifikohet këto. Po ta them me jo, ka asamblea kombëtare thret kongresin e partisë dhe asamblea kombëtare